me durë në gjepa. Dhe bashkë me të dashurën tina... Shqiptarët shkun qindra mija me durë në gjepa kur ikën në thejishën, se dine asku po shkojnë e asku po bënin. Shkojnë sot edhe shkojnë, se është tjetër gjendja ekonomike, sot e tjera tjera. Po mundosh atë të ti... Po shkojnë me kemë shtu karoca supermarketin atë kohë për të mbjetur. Dhe shkojnë në Francë, sepse ishte mundësia aty, jo se dhe ishte zjedhje jote. Po të kështë zjedhur, ku do zjedhje? Do kështë zjedhje pra Francë, kështë e sigur se kisha një lidhje fort me Francën. Po? Shpirtrore, ledzoja vazhdimisht, me frëngjishtën gjithashtu e tjere tjere. Pra Francën vetë vete ishte zjedhje jote? Po, t'isha këthy sot, mund t'isha zjedhje diçka tjetër. Do mund t'a realizohen kushtet që kishe? Në atë kohë. Po t'ishe më informuar, po? Po t'isha informuar. Informuar, po flasë, jo. Pa tjetër, sepse mundësit që kanë qenë atë kohë, kanë egzistu dhe kanë qenë të bolshme dhe në atë kohë. Tani në disa aspekte janë rallu pak dhe janë bë pak më vështira. Por, paradoksi është ky që nga njëra anë, sot ndoshta jepen pak më pak bursa, por ne kemi shumë më tepër informacion. Në atë kohë s'kishim informacion fare. Doje të merre një bursë, një gjërë, atë kohë duhet të shkoje të sillesh rrotull nëpër ambasadë, duhet të pyesje njerëz, duhet të lexoje libra që këtu nuk kishin. Sot e ke informacionin në internet. Sot e ke të gjithin online. Sot e ti merr një aplikim, bën një dosje aplikimi dhe e fut në ato database-at e Common Application dhe janë ca të tjera që këto universitete anglosaksone kanë, ti ja u çot 50 universiteteve njëkohësisht. Ishte zgjedhje e mirë që studiove jashtë? O, po pas diskutohet. Pse u ktheva? U ktheva sepse... Se kjo është pyetja që... Nuk u ktheva për shpëtuar Shqipërinë, do që mos fillojmë me këto patetizmat. U ktheva sepse ndje mirë këtu dhe sepse kam gjërat e mia që i kam ndërtu, i kam kriju. Do më thënë, në Francë, kur kam ikë në Francë, u fillova doktoraturën dhe na propozuan mu dhe nja dy studentve tjerë, në fakt, që fillonin punë aty, kuptohet, fillon punë si pedagogi thjesht dhe pasaj një gjithë shkallë. Por, në Francë, në të loj fushë ku isha o në të loj gjëhet, i do futesh dhe bësh pjesë e një sistemi, i cilë është relativisht më ingurt. Në Shqipëri ti mund të bësh gjëra më të rëndësishme, ka shumë më tepër për të bërë. Po. Dhe mund të bësh më protagonist, mund të ndërtosh gjëra nga fillimi që ati janë ndërtu para 300 vjetësh. Dhe që ti nuk e ke të njëjtën mundësi pa tjetër. Se ke atë mundësi, nuk mund të bëja si që një loj komoditeti, po nuk e ke sensin e transformimit më.